Inflacioni arriti një rekord të ri prej 12% në muajin maj në Maqedoninë e Veriut, krahasuar me të njëjtin muaj vitin e kaluar. Çmimet e produkteve ushqimore janë rritur me 17%. Këto çmime të larta i shqetësojnë qytetarët. Ka rritje shumë. Ku më shumë ti? Ketë tonë zonë. Ketë ishimi. Buk, thosën ha. Se katastrofa, se katastrofa. E keni iden se çfarë do të thotë bukën të mos mund ta blesh? Nuk ka asgjë që nuk është shtrenjtuar. Numëroni çfarë të doni, ndjehet shumë. Qeveria e Maqedonisë së Veriut sërish ka kufizuar fitimin tregtar të disa produkteve bazë. Fitimi tregtar për bukën, sheqerin dhe vajin kufizohet në 5%, ndërsa për miellin, orizin, makaronat, çumshin dhe vezët kufizohet në 10%. Qeveria me propozim të Ministrisë së Ekonomisë ka vendosur që të ngrihet marzhat tregtare për tregtarët me shumicë dhe pakicë, sa i përket prodhimeve apo produkteve të cilët kanë të bëjnë me produkte të bazë ushqimore, të cilët edhe kanë konsumin më të gjerë për të gjithë qytetarët dhe konsumatorët në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Masa e kufizimit të marshit tregtar do të vlejë deri në fund të shtatorit, ndërsa sipas vlerësimit që të bëhet në teren do të merren edhe masa të tjera. Ministri i Ekonomisë u bë thirrje tregtarëve për respektimin e ligjit ose do të përballen me gjoba. Gjendemi para një krize ekonomike më e madhja pas luftës së dytë botërore dhe nuk është koha për përfitime. Sindikatat kanë llogaritur se për të kaluar muajin, një familje katër anëtarëshe nuk i mjaftojnë as dy paga minimale për të blerë produktet ushqimore bazë.